صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، falëmtërimet dhe adhurimet i takojnë vetëm Allahut, kryusit e gjitha botrave, paqja dhe mëshira Allahut. Qofshin për njerë më të dashur, për mësusin e njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për ata besimtar, të cilët e përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Xhamati dashur, e lusim Allahun e manushëm, në këtë ditë të javë, në këtë ditë të kësaj javë më të mirë të e banë kabullin, inshallah, namazën e xhamas. Lusim Allahun e manushëm të i shëron të sëmurët tanë, e të më shëron të vdekurit tanë, e atyre të abonë në varët një kopsh nga kopshët e gjennetit. E lusim Zotin që rininë tonë, Allahun të uzon dhe të drejton në rrugën e drejtë. Lusim Zotin eve të nëmbron nga azabi i varrit, të nëmbron nga shoqëria e keqe dhe nga borgjet, e mbi gjitha xhamat. E lusim Allahun që fjala jonë e fundit e dalë prej kësaj bote me ukon, duke thonë La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, amin. Inshallah, këtë gjumë dhe gjumë në arshme, ndoshta dhe qetërën, do të folmi për një sen që nuk mund të shifet me sipra. Ajo, nuk mund të mashtrojmë Allah, në mund të mashtrojmë njeri unë me njeri qetër, për nga pamja, për nga pasuria, për nga debate apo diçka qetër, por Zoti nuk ka mundësi pra të ne mashtrojmë. Prandaj, kur e përmendi këtë fjalë, Zoti nuk ka mundësi të e mashtrojmë, këtë duhet prek mua edhe në ti edhe si cilin pra që ndëgjon këtë fjalë, se nuk ka mundësi Allahu të mashtrohet. Prandaj, Zoti në Kurani Kerim ka thonë kështu, wa ma umiru illa li'abudullaha mukhlisina lahuddin, hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zaka, wa dhalika dinul qayyim, ka thonë Suratul Bejjine, e ata pra njerëzit nuk u urdhëruan për qëtë përveç se të adhurojnë Zotin me sinqeritet. Wa ma umiru illa li'abudullaha mukhlisina lahuddin, pra që të adhurojnë Allahun me plot sinqeritet, duke qëndru në rrugë të drejtë. Pastaj ka thonë Allahu, të falin namazin, të japin zekatin, wa dhalike dinul qayyim, ka thonë kjo është feja e drejtë. Atër gjëmot, fjala ikhlas apo mukhlisin që ka përmen Zotin Kurani Kerim, sinceritetin, është për qëllim pra një jeti e gjdo veprët mire na që e bojnë. Prandaj, let jetë bazë për mu edhe për ti, për gjdo veprët që e bojnë, e kemi një jetin e pasë për rritë Zotit, apo e kemi për lavdrata, apo e kemi për një mirë njohje, apo e kemi thjesht dikush me na thonë se ti je njëri i mirë. Kur thamë ti, edhe unë jam ati, nuk mirët kur para gjëmatit se unë për ju drehtune me juve ti, pastaj unë dikush jo. Prandaj, kur Zotit ka përmen sinceritetin këtë rast, ashtë për qëllim pra njeti e ati njëri. Njeti apo qëllimi i pasër gjëmat, shprehet në ndryshe me fjarë qiran. Sa unë edhe ti edhe qetri, kemi njetin e pasër të këzotim. Edhe kur përmendet një jeti, ashtë i rëndësishëm sa shpirti për trupin. Për shembull, a ka mundësi pra trupi të veproj për deri sa nuk e ka shpirti mrena, nuk ka mundësi me më konë. Më kështu ashtë pra një jeti i mirë në emën Zotit, ashtë si që ashtë shpirti pra për trupin. Pastaj gjëmat, të kemi edhe më të qartë këtu në këtë rast. Për shembull, nëse shojmë në një pemë të madhe, mirë po, nuk i ka rënjat në tokë. Ajo me kalimin e kohës nisë e vishkët edhe pastaj edhe thahat. Prandaj, kështu janë veprat tek Zoti, nëse nuk ka një jeti për hir të Zotit, nëse nuk ka një jeti për hir të Zotit, ajo vetëm është mashtrim tek ne, ndoshta edhe mashtrim tek njerëzit, por mbi gjitha, Allahu pra e vlerëson dhe e shpërblen sa e kemi pas një jetin e pasër për çdo vepër që e bën. Prandaj, gjëmot,
Allah me një hadith në fakt për nga meri unë alehi salatu salam ka thonë, Zoti nuk shikon pamjet e juaja, por shikon zemrët e juaja. Allah nuk shikon pamjet. Nuk kemi të folë që tash na mu vesh zdral me dal, kjo janë kitë që thërtim, ashtë për qëllim kitë dishka që tërë. Zoti nuk shikon pamjen tonë, asë shikon veshën apo diçka tjetër, sepse një pamje e cila neve na duket e bukur, mirë po një jeti nuk ashtë i pasër, atër pra zemra ati besimtarit ashtë e boshadisur dhe e zbrazur. Aqë më të pasta që janë zemrët e të sinqerta, mu aqë pra Allahu e shpërblen atë njeri pra dve për që e ban. Pra ndaj gjemot, adhurimi ndaj Allahu që e bëjmë na si besimtar, aja bëhot pra në dy mënira. Mënira e parë ka të bëjmë për shembull gjemot me gojët e tona, me sirin tonë, pra me duart e tona, me fjalë qira, me gjymtyrët e tona, bëhot kja adhurim. Pra ndaj, letë jetë edhe goja jonë, fjala jonë që folet për hir të Zotit. Gjymtyrët e tona letë hecin dhe letë veprojnë drejt Zotit me njetin e pasë për hir të Zotit. Kjo është pra forma e parë që e bëjmë na me gjymtyrët e tona, pra Zotit që i ka falë në trupin tonë. Pastaj, forma apo mënira tjetër e adhurimit është pra në përmjet zemrës. Kjo gjëmat, kjo adhurim në përmjet zemrës është forma më delikate, është forma më sekrete që na me zvete nuk mund të dim pra njonin me qetrin se e kemi një pun për irë Zotit apo nuk i kemi. Sepse nuk ka njëri që mund me deklaru se unë e bëna një punë, ama nuk e kam bërë për i Zotit. A i deklaron dhe edhe unë deklaroj, edhe ti deklarojmë gjithë në themi se njemi duke e bëna një punë për i Zotit. Edhe nuk kemi drejt askush askan pra me akuzu, apo me paragjiku se kin nuk e bëna për Allah këtë punë, po e bëna për emën. Nëse i me paragjikojmë këta, atëherë jemi të marrë me do punë qira shka nuk janë dorën tonë, kë janë pra dorën e Zotit. Edhe, me që janë shumë delikate gjemot, atëherë kjo ka të bëjmë me çështjen e besimit pra. Një send shka nuk shifët, nuk është e jona na të gjikojmë për filanin. Për shembull gjemot, kur muslimanët kanë bërë hijretin nga Meka në Medinë, një rrugë gjatë afër 500 km dikon, mbas gjithë atyre torturave, vuajtjeve, maltretimeve që i kanë bërë, që i kanë përjetu pra besimtarët nga mushrikët e asaj kohe, çfarë u bë xhamat? Erdhi koha me lënë pasurin, dikush munda nga antarët e familjes, edhe këta të mund atë lodhje dhe sakrifice e kanë bërë, po duhet me lënë për hir të Zotit. Dhe çfarë ndodh xhamat? Kishte në mesin e atyre një nga mekaset e asaj kohe që donë të pratmartohot me një grua umën kajs. Ajo i ka thonë këti mekaset kështu, thot, une nuk vi e të martohem në Mekë, nëse do mu martu me mua eja në Medinë. Dhe ki njëri pra ka pranu, edhe ki kur ka marrë pra rrugën e Hijretit, ka marrë me ketë sahabat e asaj kohe dhe kanë mri në Medinë. Edhe ki kam rinë me dinim. Mirë po, në të kohë gjëmot, i vinje pra inspirimi apo shpadhja nga anë e Allahut në përmet Gjibrilit a.s. ku cekët se për nga meri jo në a.s. e ka përmenë pra një hadith që na duhet të kemi parasi gjëmot si çdo besimtar. Si çdo besimtar se a i ka thonë kush banë pra hijret. Ka thonë vep in në mele amalu bin njët. Ka thonë veprat shpërblejen si pas qëllimit. Veprat shpërblejen si pas qëllimit. Prandaj, nuk ka shëndorën teme dhe ndorën tënde me njës me paragjiku. Filani e ka për i të Zotit apo nuk e ka për e atër të Zotit. U kri kjo pun, kja ndorë të Zotit, kja qështje imanore. Pastaj ka thonë për nga merë jonë alejnë selam, se cili do shpërblejë për atët që ka pasur pra një jetin. Kush ban hijret për i Zotit, shpërblimin e ka tek Zotin. E kush ban hijret për më fitu diçka për i kësaj dunjoje, apo për të martu me ndonjë grua, shpërblimin e ti është ajo që e ka pasur për qëllim.
e ka për ashpërblimin, për atë njetë që e ka pas ki njeri pra ka me marë. Prandaj xhamot, ki hadith, si pas dietarve, thonë se është 1/3 e fes. Si pas këti hadithi, është pra 1/3 e fes, veprat shpërblehen si pas qëllimit. Vetëm pak xhamot mund dal edhe me analizu mirë, me që Zoti po thot, me që pejgamberi jonë alayhis salam falni po thot, veprat shpërblehen si pas qëllimit, edhe nga kjo pjesë e hadithit, le të jetë pra mësim për mu, për ti, për gjithë pra, ku jemi pra në krahasim pra me në jetin ton, dhe pastaj sa të ta kemi shpërblimin tek Zoti i madhnushëm. A kam në jetin vetëm për hir të Zotit ta bëj një punë apo jo? Kështu duhet mendon se cilën nga ne. Apo çdo vepër që e bëj, a kam interes lavdrata, mirënjohje apo diçka tjetër? Prandaj gjenerata e parë xhamat kur i kanë mësu pra muslimanët kanë thonë kështu. Kanë thonë sa ne kanë mësu namazin, ne kanë mësu edhe njetin, edhe sinceritetin. Sepse ne kur e mësojmë namazin, e mësojmë tekbirin fillestar, rukun, sejdën, qishërim kanë, kiamin, përqëndrimi, krejt që to janë pjesën të namazit. Por të njëjtën ko, gjenerata e parë gjëmat i kanë mësu për besimtarët edhe njetin. Pse, sa është i sinqert për namazin e ti, sa është i sinqert në namazin e ti, mua atë që e ka dhe shpërblimin të këzoti për namazin që e banë. Për ndryshe, ajo mbetet vetëm lëvizje fizike, po është lartë që është në kam, ndoshta fiton përfitime fizike që ka të bëjme me trupin, mirë po shpërblime të këzoti ki njëri nuk ka. Imam Shafiu xhamat, një nga themelusit e mëdhebit Shafi, ka thonë kështu, sa do të kisha dëshirë që njerëzit që po imësojnë fjallët e mija, sikur mos ta kishin ditë emrin tënd. Kështu ka thonë, thot, sa do të kisha qep une, që këto që po i marrin këtë dije nga unë, ta mërnin dijen e mos ta dishin emrin tënd. Për me në xhamat, një rast shetër nga Beni Israilët, kur një mësues i ka thonë pranzonseve të vetë, thot, do të vije puna që imani jonë dhe një jeti tonë do t'i bim qafësna. Me fjalë tjera do t'a rëzojmë, nuk do t'kemi shpërblim. Në zonë sot e kanë vetë, kanë thonë, e si ashtë e mundur mësusë i jonë, ka thonë, ne thot, këtu para juve po marmi lavdrata. Kër po dalim në rrugë, njerëzit po na përshëndesim. Kër përshkojmë në treg, njerëzit po na elirojnë shmimin e mallit, për shkak se jemi njerëz të ditur. Thot kur po hyjmë në mezhlis njerëzit po na nderojnë. Vetja neve po na hin në qef dhe pastaj i po bie shpërblimi e atij njeti që ja kemi dhënë pra popullit ton. Ai mi çorxhë mot, deri këtu e ka pas parasysh pra ki njeri i ditur kundrejt njetit pasër tek Zoti që e ka pra një besimtar. Atëherë çmo njeti i madh e lartëson punën sa do e vogër të jetë aje vepër që e ki bon. Njeti i madh e lartëson atë punë sa do e vogër të jetë aje vepër e vogër që e ban. Ka shumë punë të vogla që na i bojmi, ndoshta në sirin tonë nuk kanë vlerë, por tek Zoti e ka shpërblimin e madh. Po ka njerëz të cilat, jo të gjithë pra, bojnë punë të mëdhoja, mirë po njeti i tyre janë shumë i vogël, njeti i tyre ndoshta nuk është irë hiqë për irë Zotit, ajo duket në nësitë e njerëzve shumë e madhe, mirë po tek Zoti, ki njeri i thuaj se apo hiqë nuk është problem tek Allahu i madhnushëm. Prandaj xhamat, sa më të fort ta kemi njetin, aq më shumë do shpërblemi tek Zoti. Sa më shumë pra, sa më të fortë ta kemi në jetin, aq më të madh e kemi shpërblimin tek Zoti. Edhe kështu, dikush mund të thotë kështu. Nëse dikush mundet më na pengu për me bën një vepër të mirë, pengon dhe nuk i mundësi me bëhet punë të mirë. A ka mundësi dikush me hin zemrën tënde
për një jetin që e ki bo. A ka një diktatur të tillë që e ndalë pra një jetin tëndë me steja dhe Zotit për atë punë të mija pra. Nuk ka kush që e ndalë, absolut, nuk ka kush që e ndalë. Edhe nëse je pengu pra për me bo një vej për të mirë, për atë njetin që e ke pas ti, Allah ka me shpërblej ti e në shalla. Pastaj, ka një hadith ku për nga meri jo në Alehi Salatu Selam ka thonë kështu, Zoti ashtë shumë bujar dhe jep shumë. Ka thonë kështu, Zoti ashtë shumë bujar dhe jep shumë. Kush bën jetë për të bën një punë të mirë, shpërblejet në atë moment që e ka bën jetë, edhe nëse nuk ka mundësi me bo atë punë të mirë. Kush e ka bo pranje, me bo një punë të mirë, në atë moment Allahu e shpërblen atë njeri, edhe nëse nuk ka pas mundësi me bo një punë të mirë. Por, pastaj vazhdon, nëse përveç një jetit, njeri ju bën edhe punën e mirë, a i shpërblejt 10 fish e deri në 700 fish. Kështu pra, kështu ashtë çështja e një jetit për çdo besimtar pra që e bën gjatë jetës e tij. Në musnetin e Bujalës të regohet se Muhamedi a.s. ka thonë, ditën e kiametit, Allahu i madhnushëm do t'ju thot me laqeve, që regjistronin veprat e njerëzve, shkruajeni robit tim kaq e kaq shpërblime. Me laqët thonë, Zoti in, ne nuk i kemi regjistru këtë vepër të mirë që e ka bo filani. Allahu ka mi thonë pra me laqëve, ki robi im ndërmend e ka pas pra, ka pas në plan. Pra ndaj regjistronja një sevapin ati robit tim. Me një transmitim qëtër gjemot përmendet nga Ebu Hurejra, ku thuat se njeri ju pra do shpërblejet për haxhin e ti, për gjihadin e ti, për sadakan e ti. Dhe përsëri me laqët kanë me intervenu tek Zoti, me thonë çfarë ndodhi me këtë njeri, nuk ka qenë në haxh, ki njeri nuk ka dhonë sadaka. Allahu ka më ju thonë pra me laqëve, thotë, ki njeri gjithmonë thoshte, po të kisha mundësi me shku në haxh, unë kisha me shku në haxh. Regjistronja pra një jetin e këti njeri ju të sikur me pasko në haxh. Regjistroje një jetin gjemot, pa e bo pra veprën. Regjistroni pra këti besimtarit, sepse ki ka thonë, po të kisha pasuri, unë kisha me dhonë pra sadaka. Regjistroni për një jetin e ti ka për të morë ki njeri shpërblimin. Për deri sa besimtarit gjemot e merë shpërblimin të këzoti për veprët e ti atë mira, mirë po bazë për çdo vepër të mirë është pra një jeti e ati besimtari që e banë. Prandaj, në duhet me ndojmë pra edhe çdo vepër të mirë që e bojna, mu nisë e më mdalë edhe mu me analizu. Kur bëhet një jeti gjemot, për shembull, kur falim namazën e gjemos, e bëm një jetë me falë namazën e gjemos, u ktheva ka kibla, kështu me radhë, ashtë shumë kjo në regullë, ashtë shumë kjo në regullë që e bojmë një jetin. Ka përmend ki djetar i shamit, ka thonë kështu, ri për trinje një jetin tëndë në çdo vepër që e banë. Ri për trinje një jetin tëndë për çdo vepër që e banë. Je duke shku me pa një të sëmur, ri për trinje një jetin, jam duke shku me pa një mik, një shok, një kushit të sëmurë, jam duke shku në punë në burë. Kështu, jam duke shku në punë, për shembull në punë si shtetëror, mësues, si mjeku, edhe me çfar një jeti shko në burra, jo vetëm për me kriju karierë, jo vetëm për me bo emër, edhe njerëzit për me thirë në me titullin që i ki, në regula e kejta është, por që kjo gjemot me ripërtri një jetin, na me mendu kështu, po shkoj pra në punë që të filanit të ndimoj mos i bëhet pa drejtësi. Nëse nuk mund është pra me ndalë pa drejtësi në taj qetrit, s'paku ti mu zban pa drejtësi. E ripërtrirja e një jetit, adini shfar ti të ban të lumëtur, edhe të ban që ti të ndjesh vetën, pra të ndjesh vetën mirë e rahat, sepse pas çdo një jetit mirë, Allahu ti ka me shpërbli dhe Zoti ka me ta mundësu pra, mu radhit pra me njerëzit e mirë.
Ka thonë në një hadith për nga meri unë alehi sëratu sëram, në ditën e gjikimit njerëzit do të rinjallën me ato një jetët që kanë pasur. Kështu ka thonë, në ditën e gjikimit njerëzit do të rinjallën me ato një jetët që kanë pasur. Edhe do të thotë, kur dalim para Zotit, si pas këti komenti, këti hadithit që japim për dietarët, kanë thonë kështu, nëse njeri pra ka vdek duke bo vej për atë mira, do të rinjallët të këzoti duke bo pun të mira. Do të rinjallët të këzoti duke bo pun të mira. Pra ndaj, kjo nuk merë fund me neve në kur të vdesim, edhe u kri pra kjo, jo gjëmot jo, se herët që ke pastin me bo një jetë një pun të mirë, edhe ki pas një jetë nuk të ka mundësua jo, letë jesh i bindur se Zoti ti edhe mu edhe qetrin ka për ta shpërbli. Ka një hadith gjemot, po inshallah do të vazhdojmë gjemot në arshme me spjegu që ka përmend për nga meri jo në alehi sëratu sëlam, a i njeri cili vdespra në luft, a i njeri cili jep pasuri, dhe a i njeri i cili pra merë dituri dhe e shpërndan pra diturin. Ki hadith, inshallah do të spjegujmë gjemot në arshme, qëfar njeri ju ka në zemërën e ti, e në nuk e dim pra njonin qetrit. Neve mundet me në mashtru për shembull pasuria, mundet me në mashtru dituria dikujt, por mos harrojmë se çështjet imanore në zemrat e njerëzve pra i dim vetëm Zoti. E jona nuk është me paraxhiku, e jona nuk është pra mu marrë me të qetrin, por edhe unë edhe ti letë mendoj mirë se Zoti e di pra në çdo moment çfarë duke jemi mendu, dhe çfar dojmë me folë, Allah e din para prakisht. Prandaj, leta ripërtrim një jetin tonë, çdo vepër e jona inshalla, letë jetë për hirë Zotit, e sigurisht pra, tek Allah pra, do tjetë shpërblimi i madhë. Prandaj, na lutim me Zotin, që të pastrojmë pra punët e tona nga sifaqësia. Lusim Zotin që gjënat e tona, Allahu të i falë, edhe si të tonë Zoti pra të i ruan nga mashtrimi dhe vetë pëlqimi, e lusim Allahun në vlezër që të e ban kabul në monze në gjumaz, lusim Zotin që të murë tanë të i shëron, e Allahu pra e bof këtë ditë, matë mirë edhe matë dobishme se ditën e gjeshme, e ditën e nesme inshallah e ban matë mirë dhe matë dobishme se ditën e sodit, lillahi el-Fatiha.